Kush mund të jetë? Jo, kam plan me telefonu mikun, ma të mirin, është shpresa të cilën gjithsesi dëshiroj edhe me ia ndëgju zanin, po edhe ndoshta me marrë përgjegjen e saj. Atëherë ju lutem regjia. Unë i kaloj menjëherë Fadilin koha për pyetje dhe përgjigje është 30 sekonda. Najma. Tung pes, nuk po du me ta lexu fare pyetjen, veç dashta me ta ni zanin, dashta me të përshëndet, Narti është mirë, unë jam mirë, po du me të kallzu që po m'doket që i fitova deri tash 3.000 euro me përgjigjen përfundimtare në C që është Martina. Dhe njëherit publikisht me të kërku falje për do sende që ka ndodhë kohën e kalume. Oh, super, më vjen shumë mirë. Fala Nartit edhe ty shumë. Bravo. Bravo, Fadil. Show sot e ka sërish emrin Fadil. Pra, ju zgjodhët si përgjigje përfundimtare C. Martina. Martina.